Păi ta 10 secunde, doc, n-am mai rău, păi. Sunt, da? Koteki, nu mânești me individual. Vazhdo. Atëher, në një pyetje që të ka bëhë ty. Po, pyetje lumë që ndurë. Në një pyetje që të ka bëhë ty lidhe me Katarinë. Jo lumë që ndurë, Albiona të lumë. Ke thonë që disa gjona gjitha që po bëhen këtë ditë janë bëhë dhe për parë. Po, falë me shumë. Për parë, ke muhu që ka diçka. Njësë në e. Po, sot që po bëhen pas një javë, apo 10 ditë, Njëjta përgjigje. Njëjta gjona po bën. A është njëjta përgjigje? S'ka si gjë. S'ka asnjë ndryshim. Si e shikon Katarina? Si shoqe, si për më shumë apo vetëm si shoqe se shoh. Vetëm si shoqe, po s'ka diçka konkret. Se shoh. Vetëm si shoqe se shoh. Po po, se shoh. Jo. Po diçka konkrete si mund ta quash i par titulli kësaj gjëje. Të njëu, hala s'më thon sam, të njëu. O Nik, tash a përsëritet çfarë bën një pyetje? Po s'po përgjigjet, po s'po përgjigjet, po s'po është njëta situatë që po përgjigjet për njëtën përgjigjet. Po ti ta s'o du, bëj pytje edhe në dy pytje, ose tu i një Po dy pra se po përgjigjet për të parën, kë njësë e si të parën. Po ti do të marrësh përgjigje, apo do të marrësh se qa dëmë ti? Oj, përgjigje, nuk është përgjigje, si që në mardhënjën tonë, dhe me Katarinë. It's complicated. Është ndelikuar. Ju mbledh më herë. Ndelikuar. Je në një orë sipër. Të shumë qesh. Ti njohen me një vajzë që fillon nga krevati dhe pastaj kush jet tek e? Apo kush jet tek e dhe pastaj në krevat? Kush jet tek e dhe pastaj në krevat? Okej, bravo. Ah, vjo. Mos të kopi burë emocion. Harrush na të bëj. Harrush. Jo, vetëm kam harruar me mështjell. S'ka lidhje. Shtëpa më vjen të çojë ti kriminalet atë dashur. Nuk kam. Pse ti? Avni e shumë i mbyllur me shumicën e banorëve dhe vetëm me 2, 3 maksimumi plet haftas ose plet lirshëm. Se nuk e shpreh gjonat të tua në panik gjithë. Asi tipi jam unë, që ashtu jam edhe jashtë. Po put, në zara jashtë. Nuk e rejtën e madhë, rrime pak vej. Po, po, pasaj ku po dalin gjonat në prajmë pjesa tjetër po mërzitë. Po, ane, ata në Në të pajtohën vetë në të mërzitë. A nuk është më mirë që po fletë për dike, të plasësh më atë, se sa me dike të mërzitë? Ti ishe ashtu, unë ishe ndryshe. Arush, ashtu ashtu. Katarina! Ma ditë kemi, pasës më dishe asemi. Se e këti kata apo kate? Kate më burë, Katarina me. Po pra Katarina? Po Arush e thotë Katarina. Katarina. A jë ratë. Lidhe me Nikon, këtë njëtën përgjigje, apo Kur ta kemë përgjigje në vetë, ta theme dhe ty. Oke, dhe më thonë të dy se dinë se që janë të bo, atë që janë të e bo. Pak në dija rusha, kjo ka rëndësi. Oke. Hajde, të edhe veshën tjetër. Hello, Arusha. It's me, Juvi. Kja Arusha ka më pa famsh. Gati. Oke. Banorët, It's my home, dytë. Djetët. Sidomos Arusha që shef gjithka ku ju jeni bashkë me Barlin. Ka një pytje. Për të ambush me një banorve, se shumica me ndojnë që është fake kë lidhje. Sidomos nga na jote. Sidomos nga na jote. Jo, po, sa lidhje. Po, kratër të përgjigje. Sidomos nga na jote që duket fake totalisht. Nga na Barlin ka diçka serzisht. Tani, Nëse ti me ndonë që është serioze, kur me ndonë se mund dobi një putë e parë? Për e tabër të tu, banorëve tje që është reale. Ta shi, se kur ndonë pusja, besoj se më takon mu edhe këti, edhe jo Arushës, edhe pusja besoj se nuk cilësot me ditë se do ndonë nesër apo pas nesër, do rindi vetë vetë jo. Por e kam cilësu më për para që brënda shpis, do vazhdo njoftjen, edhe jashtë,